Lux i shfrenuar, kush është pedagogja shqiptare që ushqyet me Luk Floriri? Në Shqipëri vërtet ka njerëz të varfër, të cilët nuk kanë ku ta kalojnë natën, por ka dhe njerëz të cilët ushqyen me Luk Floriri. I tillë është rasti i pedagogës së Universitetit të Arteve Riselda Sejdia. Pasuria e saj dhe luksi i shfrenuar në të cilin jeton vjen për shkak të martesës me biznesmenin Aydin Sejdia, i cili është një ndër njerëzit më të pasur në vend. Riselda është një ndër personazhet më të ndjekura në Instagram, ku dhe reklamon jetën e shtrenjtë, rrobat firmato, udhëtimet e largëta e deri tek ushqyerja me Luk Floriri. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm.